Roman, dhe mirë se keni ardhur në dritare. Mirë se keni ardhur për të folur Shqip në Dritare TV. Do të flasim sot për një njeri të veçantë. Ai ishte kryeministri i qeverisë së pajtimit kombëtar. Asaj që kuriua në 11 mars të vitit 1997 për ta mbyllur punën e saj në 24 korrik të vitit 1997. Por jehona e kësaj qeverie vazhdoi gjatë dhe simpatia për njeriu që e kryesoi këtë qeveri ishte e gjithmonshme, e gjithëhershme. Atë e deshën të gjithë. Andaj edhe sot të gjithë folën mirë për të. Ai ishte Bashkim Fino. Është fatkeqësi të thuash për njëri ishte kur ishte shumë i ri. Por ishte Covidi i cili nuk pyet për njerëz të rëndësishëm apo të parëndësishëm, për njerëz të vegjël dhe njerëz të mbyllur, për njerëz të rinj dhe njerëz të moshuar. Covidi të merr. Dhe ndaj, sot, përcollëm me banesën e fundit, zotin Bashkim Fino, kryeministrin e qeverisë së 97-s, qeverisë së pajtimit kombëtar. Ju kujtohet 97-a? Në qoftë se jo, na ndiqni ta kujtojmë së bashku. Në qoftë se po, përsëri na ndiqni ta kujtojmë së bashku. Me një personalitet asaj kohe, me një personazh shumë të rëndësishme të kohës. Ai është zoti Shaqir Vukaj, ishte ministër i mbrojtjes në vitin 97 në qeverinë e pajtimit kombëtar. Zoti Vukaj, kënaqësi që ju kam, faleminderit që pranuat të vini. Faleminderit. Sepse e di që është kohë e vështirë për të ardhur në studio, po ju më thatë që e kaluat Covidin. Ja dolët. Kam kalu, ja dalo, ja dolë me sukses. Gëzohem, edhe pse besoj ka qenë e vështirë. Si që kanë provu shumë njërës. Është luftë, zoti Vukaj. Ju keni qenë ministër mbrojtje në një kohë lufte, po dhe kjo që e ka luftë. Të dy e kaluam me sukses. Edhe atë, edhe këtë. Me sukses e kaloi në fakt të qeveria e pajtimit kombëtar, atë moment nga më të rëndët të historisë së re shqiptare, historisë shqiptare të pas 90-s, një vend i pamësuar me një luftë të tillë, me një histori të tillë që edhe tani ne nuk arrim dot ta kujtojmë, madje kur po bëshim gati sot për me arkivën për të kujtuar 97-ën, sepse kur flet për zotin Fino, ti do kujtosh patjetër 97-ën dhe rikthyem arkivës, nuk na besohej që ne kemi qenë pjesë asaj kohe, për të mos folur për gazetarët që punojnë në këtë redaksion, cilët janë të gjithë shumë të rinj dhe nuk e din fare çfarë është. Andaj edhe nuk e kanë idenë që kush është zoti Fino. Ata mendonin se një politikan i të majtës. Jo, nuk është një politikan i të majtës. Bashkim Fino është një politikan i të majtës edhe të djathtës. Ju kur e keni njohur? Në kohën kur u bë kryeministër, u njohu direkt në qeveri apo më përpara? Jo, unë kam pas miqësi të hershme me Bashkim Finon. Që në 92-shin, kur u zgjoll kryetari bashkisë Gjirokastrës. Dhe kam pas marrëdhënie shumë të mira gjatë gjithë kosmet. Si u zgjodh Bashkim Fino, kryetari bashkisë Gjirokastrës, në një kohë kur gjithë Shqipëria ishte blu? Blu ishte në mars të 97-s, nërsa në korrik, po të ati viti, mas 3-4 muajsh, ajo nërshoj në gjyrë, dhe u ba në shumicë, mori në gjyrën e Parti Socialiste, sepse Partia Socialiste në zjedhet për pushtetin lokal të ati viti, fitoj shumicën e bashkive dhe të komunave. Në këtë kuadër fitoj edhe Bashkim Fino në Gjirokastër. Shumë i ri, që moshe ka pasur zoti Fino? Dikun të 27-8 vjeç, djali i ri krejt. 28 vjeç ka qenë kryetar bashkisë Gjirokastrës. Po, dikun plus minus. E bukura e gjërave reale, në fakt kjo është, unë po vija tani me zotin Vukaj, morëm i taksi për ta marrë të shtëpia e ti, dhe taksisti filloi nga Gjirokastra, dhe filloi të bënte debat, sepse tha, kur iku në helikopter, tha, ne ishim aty po luani bilardo. Jo, po luanin tavë, pa zoti Vukaj, po mua më thua tha, ne po luanin bilardo. Kjo është e bukura që edhe pa e ditur të gjithë e din që ndodhe me momentin kur zoti Fino erdhi në Tiranë. Nuk e di mbase pamja e ti, mbase karakteri, mbase mënyra se si sillej, mbase dialekti, mbase të gjitha bashk, krijuan një situatë shtensionimi në një 97 të tmerrshme. Për këtë do ishte. Si ndodhi që Bashkim Fino u bë kryeministër? Mas shumë takimeve, bisedimeve në mes të Sali Berisë, nuk po them qeverisë, dhe opozitës, dhe në atë kohë në opozitë ishin disa partije, vetëm partija socialiste, u arrit marveshtja fanshme që ka hynë historisi marveshtja 9 marsit.
dhe u përcaktu që kryeministri do të jetë i Partisë Socialiste. Në këtë kuadri propozuan presidentit disa emra, cilët ai nuk i pranoi dhe më në fund pranoi Bashkim Finun për postën e kryeministrit. Kështu është e vërtetë. Vetëm kaq, thjesht, u Bashkim Finun e pranoi. Të tjerët nuk i pranoi, Bashkimin e pranoi, sepse Bashkimi kishte dhënë prova në fakt si njëri i mirëkuptimit, si njëri i paqes, ato 4 vjet që kishte qenë kryetar bashkie. Në Gjirokastër. Do të thonë pëlqehej edhe nga demokratët, ishte ide. Po ishte i pranueshëm. Pëlqesh apo nuk pëlqesh, është problem tjetër, por ishte i pranueshëm. Si ju për shembull që nuk ju pëlqenin, nuk donin që të ishte ministri i mbrojtjes. Nuk e di sa kanë dash, sa s'kan dash, por kështu erdhën punë. Si do duket që jemi sot duke folur, jemi përsëri në mars, në mars të 2021-shit, dhe ju po flisni për ish kryeministrin, i cili nuk jeton më. Si do duket ky? Unë sot ishin në homazhe dhe shkrova pak rreshta, ndërmjet tjerave e mëlla kështu. U preft në paqe, ky njeri që njetë ishte njeri i paqes. Sepse kështu ishte në të vërtet bashkimi. Njeri urt, i shtruar, komunikus, i qeshur, gjithë shka përpiqe shta kalon të me normalitet, jo konfliktual e tjera. Nuk e ngrinë të zëri, nuk bërtiste, nuk ishte, bol bërtiste koa në të shtatën. Kështë në atë koa dhe sa do që të bërtitesh nuk me gjohësh, sepse ishin zhurmat tjerë zakonçme në gjitha antë. I riktheni në të shtatës, ndodhë që ti riktheni? Pa tjetër, sepse është një pjesë shumë rëndësishme e jetës Shqipërisë. Në është një nërë periullat më të rëndësishme, më të fështira të historisë tonë. Dhe për më tepër me që mu takoj që të isha ministër mbrojtjet, kuptohet që i kthehem shpesh. Për këtë, madje, jam duke përfunduar edhe një libër, cilin e kam quajtur kështu, nga gjakosja e Shkodrës, pranverë 91, tek përgjakja Shqipërisë, pranverë 97. Pse? Sepse në 91-shin, kur u gjakos Shkodra, që ose këtë një parasysh 2 prillë 91-shit, kur u vranë 4 djemë Shkodrës, mas 3-4 ditësh, u shkrinë gjitha organet e partisë dhe u kriju një komitet organizator si që quiten, që për mëndimin dimi ishte tregusi që partia punë se kishte mëllë ciklin e vetë, dhe më mëzjollën kryetar të ati komiteti organizator dhe kam përjetu gjitha periullat, gjitha vishirësit e asaj kohet në Shkodër, që ishte qyteti si që kam qyto një eksperimenteve. A të kohë në Shkodër, qëfar ishte të? Ndërkohë, vetëm ndjes një gjë se të regjia se kundër tashtë, gjithë këtu janë të rinj në dritare dhe nuk e bëjnë dallimin 91-97. Ju duke si kur plasin për një datë pamje. Pamje që kemi në ekran tani janë të 97-ës. Të duhet të ndalonim një moment dhe të riktheheshim kur të flisim për 97-ën, sepse në këtë moment zoti Bugaj po flet për 91-shin. Janë periudha të rëndësishme të historisë Shqipërisë, po kjo është tatësia e një vendi që nuk ka memorie. Po nuk po harove të kaluarën, po përbuzet kaluarën tënde, po nuk e tregove siç është, do të përsëritet prapë, pa e pasur mendjen. Kështu që e mira është që më duket un flas, po flas me vete dhe për vete, sepse media e ka këtë detyrë në fakt që të kujtojë her pas here, të kujtojë her pas here pjesë të historisë së Shqipërisë, e cila nuk përbëhet vetëm nga kjo që po ndodh sot. Edhe pse të gjithë kryeministrat në Shqipëri e nisin nga zero. Jo, nuk ka nisur nga zero asnjë gjë. Ky vend ka histori. Të keqe dhe të mirë, po ka një histori. Në 91-shin, ku ishit ju, zoti Bukaj? Ju përmend të 92-shin që Shqipëria ishte blu. Nërsa unë da qëj një qik, një vit më mrapa. 91-shin Shkodrë ishte blu. Sepse nga 90 deputet që kishte rrethë i Shkodrës, 16 i fitoj Partia Demokratike. Dhe unë në atë periull ishe i vetëmi deputet i partisë Pons, që më vonë u transformu këtë në partinë socialiste, unë isha i vetë me deputet që jetoja në Shkodër. Unë atë periull kam punu në Komitet Ekzekutiv, kam qenë shefi seksionit shkencës, kishe një seksion në atë konë Komitet Ekzekutiv. Dhe kam përjetu gjitha të nxarjet e të merët e Shkodrës të asaj periull, ose ma mirë me thanë të atyre viteve. Dhe në atë librin që i përmena, një pjesë ja kam pushtu pikrisht nxarjeve të asaj periullë. Pas taj unika nga Shkodra, sepse në 92-shin
në prapu zhjolla deputet dhe u zhjolla në nënkryetari i kuvendit popullor, si quhet atyre kuvendi, dhe vazhdova pastaj. Deri në 96-in që u mëll, i keni parasysh ngjarjet e 96, që janë për mendimin tim, një ndërburimet dhe shkaqet kryesore që quhen në 97-ën. 96-ta e sallë atë vit. Atë duhet kërku për mendimin tim disa nga burimet, shkaqet, arsyet që e çuan Shqipërinë atë gratë, sepse ishte një masakër e vërtetë që u bën me 26 maj të 96-s në gjithë Shqipërinë për vjelljen e votave. Edhe faktikisht dolja që unë e kam quaj gjithmonë i ashtu quajtur i kuvend, se për mua nuk ka qenë kuvend, por ka qenë njerëz të ulur me vota të vjelluna. 96-ën. Pra, po dhe votën, pastaj kush e di ç'të pret edhe ç'të gjen. Por unë dua të ri përsëri tek zoti Fino. Dua t'i rikthem arsyes së këtij emisioni. Është ai që na, sepse ti kur flet për një njeri, flet edhe për historinë që bëri ai. Ai bëri historinë në 97-ën son. Pastaj vjen pyetja po 97-a çfarë është? Kjo është arsyeja pse nisa në këtë mënyrë me zotin Vukaj. Gjithashtu kam një tjetër njëri në linjë, ka një tjetër njëri në linjë i cili është në 2021-shën kryetari i bashkisë së Gjirokastrës, asaj bashkisë që nxori kryeministrin e pajtimit kombëtar. Tani kush e di çfarë do nxjerrë zoti Golemi? Zoti Golemi të kam në linjë? Nuk e kam akoma në linjë zoti Golemi? Më tha që është. Po e pres. Zoti, nuk e di, ke qenë së fundmi në Gjirokastër? Per në fund kam qenë para 3 vjeç. A, jo, duhet që kosht tani, si që për me pa nërshimet, një ledzova ato, reportajit të uja. Është një qytet që nuk njifet më. Është një qytet që nuk njifet më. Kalaj është njët, ajo që ka qenë, por se shduket, ndryqimi i ka dhenë tjetër nur qytetit, edhe e kam për tani në linjë? E kam, po nuk e shofë. Apo që këtë dëviltarën? Po, të kam. Mos u anko, zoti Golemi, sepse je live. Të kam në linjë. Po, zoti Golemi, mirë se erdhe në dritare. Në Gjirokastër kemi folur për punë të bukura dhe të mira. Sot jemi në një ditë zi kombëtare dhe do flasim për ish kryetarin e bashkisë. Bashkisë ku ti e ulur tani, ku je kryetari kësaj bashkie, dhe për njeriu i cili erdhi nga ajo bashki për të bërë kryeministër i qeverisë pajtimit kombëtar. Zoti Golemi, më ndiqni të kam në linjë? Nuk dëgjoj. Okej, kur ta rregulloj regjia, e rikthejmë përsëri. Vazhdojmë. Vazhdojmë. Sa po tjetë në regullë, lutem bëni dhe një provë dhe pasaj këthejemi për sëri. Këto janë të mirat të qijat e botës online. Po gjithësësi, na vazhdojnë në ndishtin në dritar.net, në Facebook të dritar.net, në YouTube, dritar TV, gjithashtu. Gjirokastra ka ndryshuar, ju uroj tani që keni bërë vaksinën, më tha që keni bërë vaksinën, të shkoni. Sa po ta kemi, lutem, ma rikthe. Dhe unë rikthejmë të 97-a për sëri. Viti i mbrapshit shqiptarve që sa do ne të duam të kthehemi në kujtesë se cili e ka në mënyrën e vetë. Ju e keni si ministri i mbrojtjes së Shqipërisë në 97-ën. Ishit minister në qeverin ku Bashkim Fino ishte kryeministër. Si raporto, si reagoj, si ishte komunikimi juaj me kryeministri, si ishte Fino kryeministër? Sparit një herë në unë ministri i mbrojtjes kom hy për herë të parë si ministër. S'kisha hynë në herë njëtë time. Kur? Po ashtu me ushtarak, s'kam pas mardhanje, s'kam pas, si thush, lidhje pune. Me gjithate, si që erdhen, si që rollen qarjet, si që erdhen punët, më takoj që t'ishe në atë karrik. Dhe impresionet e para, sigurisht edhe më hajnë më. Me gjithë se unë, gjatë asaj periudhe, gjatë ty në 4-5 muajve, kam fjetë shumicën e kosë në zyre, dhe kam majtë ditarë të regullët, të përdiqëm, me holësi, me qenë se në darë gëvonë, kisha mundësi, kisha ko. Situata, kur u kriju qeveria pajtimit kombëtar në ushtri, ishte e jashtëzakonshme.
ushtria që shkatru. Gjithçka ishte grabit, oficera ushtar në shumis kishin ik në repartet. Pra kjo ishte gjendja. Në raportimin e parë që më kanë bë, kur mlodha aparat në Ministrisë Mbrojtjes, ditën e parë, kam një gjuhë gjanët pa besushme. Raportuan me rallë disa drejtorë, disa generale, atjere, atjere. Dhe, shumica tyre, ose shumë prej tyre, i këthyën diskutimet në politikë, duke akuzu politikën si shkaktarët kësaj, që a kishtë ndodhë më ushtrinë tonë. Sigurisht nuk ishte kohë më marrë me këto probleme, dhe unë, masi majta shenime, të holësishme para to që thanë, që raportuan njëri pas tjetërit, fillova të kuptoj situatën. Në zyre, nuk gjeta asgjë, sepse ish ministri, para arsi Safet Gjulali, në këtë periudhë ishte arratis, gjeta vetëm dy komunikata, që kishte ndodhë nga data 11-11 dhe 11-12. Planat ishin dhahtarshme, të pabesushme. Shkatrime kënej, shkatrime anej. Desertime një vënd, desertime në vënd tjerë. Grabitje, pa fund. Kishin fillu në vrasit, pra ishin një situatë e jashtë zakonshme. Dhe maj mënd që morën telefon bashkim finën, mi bazën e këtyne raportimeve, i tregova gjenin, bashkimi më tha, e jaj të gjenin tha është, ku do tha, kanë fillu shkatrimet e bankave, arkave të kursimit, të zyrave, të gjukatave, të prokorive, tjetër. Pra ishe një gjenë që, këshu që spatëm që a me i tha njën i tjetër ditën e parë. Kjo ishe situata. Kishte mundësi të flitej? Ishte një... Ne në periull me illëshim si qeveri gjithë natë. Nga në herë dhe dy herë në ditë. Dhe, pamvarsisht nga komentet, pamvarsisht që është thëndë, shumë herë gjanët pa besushme, njerë që i dalin zëtë si kur i din ato punë, por ajo qeveri, për mënimin tim, ka qenë një nërë qeverit më të mirat Shqipëris gjitha korave. Pamër se ishte qeveri koalicionin, kuptimin e plot të fjalë, sepse ne mirëshim vesht për shumis në problemeve. Pamër se ishte nga nërhyrjet nga stërkamca që përpiqeshin me fut, por ne merëshim vesht mirë me jari tjetër. Ju ishët qeveri, polezoja tani, polezoja programën e qeveris pajtimit kombëtar, 4 faqe program, i cili fillon me fjallën stabilizimi e rendit publik dhe vendosin e qëtsis. Shë pa besushme, kur jenë në 2 vitin 2021 dhe shikon realitetin, në realisht nuk të besohet, që siç nuk besohet mua, kur po ju merja tani, aty ke libru universitarë, të shpia juaj, në një Tirant 2021-et, që po ju merja juve në taksi dhe ju ishet ish minister i kësaj kohë. I kësaj kohë që duke të largët dhe pa mundur ke ndodhur, po ja që ka ndodhur, ja që ndodhë kur nuk ashtet. Ka e pa i program ka një historit veçantë. Që? Kujtoj shumë momente saj periullë, por maj mëndë ishim në zyrët bashkimit Marian Starovën, ishe minister i jashtëm. Në është adhën e i tjetër, po. Këte komër, Tritan Shehu, në telefon, bashkimin. Bashkimin ajo ftyre qeshën gjithmonë, po këthyn ftyrë shumë serioze. Dhe me ulli telefonin, në thotë që president do t'jap dorheqen. I thashun, s'ka mundësi. Po thamë, tha Tritani. Tritani në atëko ishte kryetari partisë demokratike. Ishë. Se më skry minister, minister jashtë. Edhe bashkimi, nisëm i thot të presidenti. Nuk nisëm. Të tre. Në shalë dhe në i tjetër. Në hyri ishe një pamje pa besushme. Duke fut armatime mërënd, duke fut mitrolozat, fut automatik, ca njërës me flok gjatë, ca njërës me... Edhe i them letë bashkimit, ma e mënë i thëmën që a i nuk ikë. Dhe i se kur në taku me presidentin, në fakt ishte i prishun ftyrë, sënët ishin skuqë, fliste si për qartë, nuk i lillë të mënimet, me gjithate, një moment e erdhin vete, me që erdhin vete, filloj të fliste, po të thëmë normalisht, në bashkemi i tha, të lutëm i tha,
se ishte qeveria pa aprovuar. Ishte ende pa u aprovuar qeveria. Pa u aprovuar në tashiltën në kuvend. Pjetër Arbënori, një njeri Pjetër, përpiqe shtimlil dhe deputet, ta qiquashin deputet, ato ishin shpërndati, kush ishte fshedi, kush ishte arratis, nuk merë, nuk ishte i zoti me mlil. Edhe bashkimi i kërkon nëjim presidenti, thot lutem, unë du të paraqes programin e qeverisë. Pra ne të lutem në imo që të mlilet kuvani. Edhe preja të mëllë i dolim, shkum në zyren e bashkimit, i hollë me dhe një sy, riparu me disa gjanat ato, shenime që kishte majtë bashkimi me dorë, edhe u aprovoj program që keni në dorë. Këta e në kështë që unë i quaj 4 fletë, 4 faqe dhe i them këshu me normalitet, kanë histori nga mbrava. Kështu është që ju them unë e vërteta e ti programit. Ky është programi që mbajti Bashkim Fino, kryetari i Qeverisë Pajtimit Kombëtar, e mbajti para parlamentit, para kuvendit, në atë kohë quhej kuvendi. Kuvend popullor. Kuvendi popullor. Dhe në atë kohë ju flisnit në fillim për stabilizim situate, të rendit. Kjo është kryesorja, stabilizimi i situatës së rendit. Ishte frikë në atë kohë për ju si ministër i mbrojtjes, si ishte të kalojë, qoftë të bëhet mbledhje në ministri, në kryeministri, si ishte situata? Në dorë të kujt ishit ju? Kush mbronte, kush ruante? Unë do të them një moment për të përshkruar situatën në Tiranë. Diku datën 13 ose 14, i kam të shkruar. Vendosa të dalë në të vetmin kanal televiziv në atë kohë, TVSH. Ka që i ngarkuar ishë sa spata kohës me hildë të mënë, atë që do të thoshe, por ashtu me gjysë të hedhëna, shkova. E besoni që nuk ishte as polisë të dera. Televizioni. Në më thënë atë natë, mund të hymë të kushdo, dhe ta merë dhe televizion të flisë të qatë dhënë dhe me i pistolet. Kjo ishte situata natë për ju. Edhe unë majtë atë fjallën time, që ka hymë historinë atë për ju, atë dhe unë rezikë, sa kur e ka lecu Bashkim Fino, më shku në lëtëta, kur e kam pa. Më shku në lëtë dhe këte në librin e tipë të kujtimeve, humëtir, se kështu ka qujtë, e ka përmendë që kur një gjova dhe më rëzikë, më shku në lëtë. Kja është e vërtet atyre, ditëve, të të mërshme. Dhe nga ministria, më falëna rrë televizion ministri, nuk ishte absolutisht kam njeri u. Dhe këtu bëhet fjallë më dhënë rëthorës, të e të gjithë nënë. A pësë kam njeri u. Atërë unë vendosa, në zora dë tanke, në kunër shtim me, por dëgu më shtetë të gjene e zakonshme, janë të pasiru, më në voni kam pa ato skena, në Tiranë, që filloj një loj stabilizimi. Në zire, tankeve stabilizoj situatë? Një loj stabilizimi. Një loj stabilizimi. Dhe kur i kam pa ato skena që njerëzit prisnin tanket, i delshin parën kuptimin e kujeni, e tjere, tjere. Kështu është ajo periudhë. Sepse ishte ashe marë frika nga rënja shtetit, sa kërkoni shtetit? Shtetit në atë kohë kishtë ra praktikisht. Praktikisht kishtë ra. Ose natën e parë ma i mënë, 12 marsin, në zyre, në atë kohë ka qenë Ministria e Mbrojtjes, sepse tani është bashkë shtesa, por zyra ime ishte mi rrugë, nga një anë dhe mi o borë nga anë tjetër. Dhe unë i gju një loj mitrolozi, unë nuk i daloshin në fakt. Ato më thalash mitrolozi rranë, sepse fillun mobiljet të drilëshin zyre. Në ke ishte situata. Dhe ju s'dinit ka vinë? Shtishe, me njotë nuk njifshe kanë. Thirat dritorin e që bulon të policinë ushtarake, më tha kena marrë masa, po shumica ushtarve kishin ikë. Ikur ku? Në shpia. Lënë detyra dhe ikur në shpia? Kështu është e vërteta. Pra në jelë nëllë e... Nuk e një ministri pa njerës praktikisht? Ja, nuk e kam fjallin ministri, dhe më thënë punojshë të ministrisë oficerët. Po, po kristi për repartet? Reparti që mëron të ministrin e mbrojtjes. A, vetë ministrin e mbrojtjes nuk mëron. Gjithmonë, të gjithë japim përgjigjet e ndryshme, kush i hapi repartet, kush i hapi depot, kush i nëzori armët jashtë? Nuk gjithë aty dokumenta, urdhra, që të... Se ju ishët ministri... Kam gjithë shumë dokumenta, shumë... Gjithët? Par, më do të flasi qikë më aposhtë për atë kryesorin, për planin për të sulmu jugun. Aja është kryesori. Që në atë periull, mu më është fshe.
sepse nuk ishte në Ministrit Mbrojtjes. E kishte shiku. Kapitan? Në arkivin e forcëve të armatosura. Shumë vite më vonë. E gjetët më vonë? Para 3-4 vjeç. Ajo, kur ishit ministër, nuk e keni para atë? Nuk e kam pa, po kam pa urdhra të tjerë. Në mbështetje, apo në zbatim të ati planit. Kur kujtoj, do më thonë... Pse, vërtet, gjithmonë, në që diqme, të gjithme ndojnë që kjo ishte legend. Sulmi në jug ishte legend. Do më thonë, ishte krijuar për të friksuar Vlorën e tjera për ta qetësuar dhe stabilizuar. Në fakt kjo është reale. Ishte e shkruar, ju keni parë. Do jo vetëm e kam pa, po kam do ta paraqes në atë librin tim. Siç është me çikën kalu shumë vite tash. Atë ka gjëra të pa besuar, po lidhur me atë që pyetët ju për hapjen e depove. Shumë herë kam bërë pyetje vetes në atë periudhë. Sepse nga shumë burime, nga shumë letra që më dërguan ushtarak, oficerë. Rezultonte që ishte përdorur një ajta skem. Në gjithë Shqiprinë, e njëjta skemë. Dhe fillimisht, i pari që ka folë për këtë, ka qenë Safet Xhulali në Arratia ku ishte, filloi të jep të intervistë, ndërmjet tjerave, spjegonte për Gjirokastrën, që është fjala edhe sot. Gjirokastrën, se si shiku, ka hap depot në Gjirokastrë. I pari që ka folë, ka qenë Safet Xhulali. Pse bërë Xhulali këtë, pse foli? Donde ta ishte nga vetja, le të themi? Ai tani nuk jeton që të pyetë taj, por ai e ka thënë i pari këtë, sërtarisht, në intervistë që ka dhënë në atë periudhë gazetës Republika. Edhe përshkruan me hollësi. Nga shumë letra që më kanë dërgu ushtarak, oficera, si u hapen depot, ishte gjithkun e jajta skemë. Pastaj, dikun, më zgabohëm, 2017-ën, ish presidenti Sali Berisha ka pranu që depot i hapem ne. Dhe ka thënë kështu një intervist që ka dhënë. U hapen dy depo në jug, pastaj ne për të balancu, hapem qitha depot tjera. Kja është e shkruar, është të thënë. Pra ka qenë një diçka organizuar. Qa akti? Si ju duket ju kjo akt? Hapja depa me Shqipëri? Si më duket? Ja shiko dhe sot vriten njerës me armë të asaj kohë. Është një të merë i vërtet. Gjurëmat. Një të merë i vërtet. Në atë periull, se tashma nuk janë sekretës në atë kohë, janë grabit 620.000 armë, kamësorie, pistoleta, automatik, pushk, mitraljozat let, mërtaj atjerë. 620.000 janë grabit. Dhe një pjesë, një pjesë... Sa shumë pas kemi pasur, sa shumë mërmatime. Kur merë shë vështë, filan depo, filan magazin, filan unë, sa dhe njëri që shë marë më ushtëri nuk i njifshe, unë me të vërtet që ditesha. Por, politika saj kohë, flase kohës, partijës punës, ka qenë e tilë, fillimisht me sovjetikët, armatime pa fund sovjetike, pasaj me kinesë armatime pa fund. Sa do t'i tregoj për kuriozitet një, që i ka marrë vëzhvon nga një oficeri divizionit Kuksit, në periudhën e luftës Kosovës, më ka thënë nxorrim nga tunelet, 16 tanke kineze, cilat ishin akoma me grur, të pa pastruara me graso dhe me grur, sepse tanket kishin arë nga Kina në vapore bashkë me grunin. Pa mërë me mënë sa shumë ka pas Shqipëria. Por ashtu ishte lufta. E kam preguar në të shtatën dhe prap dëgjuar tani prej një njëriu që ka qenë ministri mbrojtjes asaj kohë, më duket e pabesueshme. Rikthehem edhe njëherë tek Gjirokastër, te hapja e depave në Gjirokastër, dhe shkoj edhe njëherë në Gjirokastër, se kjo është, në qoftë se tani e kam zotin Golemi, në qoftë se tani e kam zotin Golemi, e kam? Të kam flamur. Mirë se erdhe. Më dëgjon mirë? Okej. Ne jemi kthyer shumë pas në kohë. Kemi shkuar në 97-ën, kemi shkuar në atë vitin që ju morën bashkimin në Tiranë për të drejtuar qeverinë e pajtimit kombëtar. Ti në atë kohë, ku ishe, ç'a bëje në Gjirokastër? Fëmi. Pak, vitoj nga rasti, për ushëllimet. E një anë e tishtë për ne më në përshkim.
Shëllime të shkojmë për Pashorten dhe për Bashkimit për Redin dhe Megin. Kam patur shansin ofur shkimin si bashkëtar, por si përfaqësues si komunitetit bashkëtarit kam patur nderin dhe kënaqësi me bashkimin final. Zëri nuk më vjen mirë. Lutem, mund të çfarë problemi ka që ta rregullojmë? Për ndryshe të kthehem në studio. Është problemi ke flamuri. Atëherë, lutem flamur, stafi tën thua që ka probleme me Skype-in. Ta rregulloj që të jemi sa më mirë. Ose ndoshta mikrofonin, mënyra se si rri në mikrofon. Më dëgjon tani? Jemi më mirë tani? Po, dëgjoj. Okej. Së të gjova qarë thë dheri tani, por kam përshtymin që pate shprejë ngushëllime për familjen e Zotit Fino. Unë doa të rikëthesha në kohë, në 97. Ti në 97 nga qënë fmi, në kohën kur Fino vinte në Tiranë si kryetari, si kryeministër i që respektive në komptar, apo jo? Pak, 96, unë kam filluar fakultetin e mjekësis. 97, kam qënë në bajma shumë. Të inxhinierisë dhe ministër një grup gjirokastritësh bile nisur gjysmë makinë me këmbë për të pritur në qytetin tonë. Patjetër që kontribut bashkimit dhe në atë vit si kryeminist i qeverisë së pajtimit kombëtar ka qenë madh dhe ndjehemi mirë dhe kënaqur ne si gjirokastritë. Për kontributin atë të cilin unë sot jam kryetari i bashkisë i kryetarëve të Kastrit, unë besoj kontributi i bashkisë i parë i bashkisë 04 dhe kalimi nga ato komitete ekzekutive bashkisë e para pluraliste, patjetër që besoj që është kontributi më i madh që ka dhënë për qytetin. Në atë periudhë ka qenë i vështirë edhe mendoj sot të administrosh qytet, këtë qytet me probleme, qytet edhe me tash i shkrenar është një pasurim pasore, e besoj dhe mendoj që çfarë problematike ka pasur. Okej. Flamur, unë të falenderoj për lidhjen, o stafi im, o yti e ka fajnë. Dërsa të gjenë fajnë, do kalë që kohë, kështu që kam bështypjen do shiremi në për më shpejt. Të falenderoj që ishe në këtë lidhje. Doja pa tjetët kisha kryetarin e bashkisë në Gjirokastës, të qytetit që soli kryeministrin e një prej periudave më të erta të Shqipërisë, edhe sot ka ulur në flamurin e gjysëm shtize për ta kujtuar. Sot është ditë zie për kujtuar pikërisht një njeri si Bashkim Fino. Faleminderit, flamur. Dhe unë rikthehem përsëri në studio, zoti Vukaj, me historinë ku na nxori pak flamuri tani, po ne mund të rikthehemi në një kohë që edhe për mua që kam jetuar, po edhe për ata që se kanë jetuar, prapë është plot me mite, me legjenda, me gjëra që ti nuk ke di nëse janë të vërteta apo ke dëgjuar të thonë që janë të vërteta. Ndërsa ju jeni njëri që i keni parë dokumentat e asaj kohe. Jo vetëm i kam pa, po unë kam përjetu ditë natët për ju. Në gjitha planet, jo vetëm ushtara, por edhe politikë, sepse ne ishim qeveri, unë isha minister. Ju me konsultoheshin me Zotin Ano atëra, po vetëm me Zotin Fino? Si ishin konsultat atëra tuaja? Po flasë, ju ishit i Partisë Socialiste, ishte njëri një asaj partije. Kryesisht me kryeministrin. Me kryeministrin. Kishte në një rast me Recep Lejdanin, por kryesisht, sigurisht ne takoheshim, bisedonim, po sa i takon probleme të qeverisjes vendit, të përgatitjes së zgjedhjeve, stabilizimit e tjerë e tjerë, kryesisht me Bashkim Fino. Kush i merrte vendimet? Si merr, do të thënë, unë tani jam në një studio në 2021-shin, s'më punon Skype-i dhe mezi marr vendimin ç'a të bëj. Si merre vendimin atko që t'hikte koka dhe u kishit në dorë jetën e kaq shumë njerëzve?
të pamrojtur, shqiptarët ishin të pamrojtur, ishin në dorë të bandave. Në atë librin tim, herë mas herë. Kur do t'ali libri? Do t'ali këtë muaj? U kishen plan tani në këtë periull, por periulla Covidit e kam shqy qik ma vonë, sepse nuk mlidhen as njerëzit as. Unë në noj që me që është një material me dokumenta, do tjetë interesant për lexuesin, për ato që duan të dinë si janë zhvillu ngjarjet në atë periudhë. Sepse dokumentat flasin më shumë se gjithçka. Ju e thatë që ka shumë mite, shumë paqartësina. Është vërtet sepse janë kriju shumë. Se kanë folë shumë njerëz, kanë shkru shumë njerëz, thoshte njerëi, nuk thoshte tjetëri. Por, si ishte plani i goditjes së jugut? Si, me çfarë goditej? Çfarë të dofte? Çfarë do bëj? Ishte i llahtarshëm. I pa imagjinueshëm. Më thanë, nërmjet pikave, për shumë, të partohen listat e njerëzve që do të azgjësohen në Qirokastër, në Vlorë, Sarandë, Delvinë, e kështu më rrallë. Do azgjësohen? Të azgjësohen, të partohen listat e njerëzve që do të azgjësohen në këto qytete. Po kush do të bënte listat? Ato që merresh me këtë punë. Ato që do të... Që do të... Kush e kështë firmosur këtë plan? Zbatus. A, këtu po, nuk ka emra. Nuk ka emra? Nuk ka emra. Dhe është shumë interesant se aty që na shefi shtabit për gjithshëm, që nuk ka di gjatë, pak të në ka deklaru zyrtarisht, edhe në kure kam pyt disa herë, më ka thënë nuk di gjatë, por a i ka deklaru dhe zyrtarisht, që nuk di gjatë për një plan tjil, duke përfshin shumë generale të asaj periullë që unë i kam pytë, ma dhe disa vijo ka marrë dhe me shkrim që nuk tim gja. Ai plan është pregatit në zyrat e shikut. Sepse në atë periullë, për qartësu dhe opinionin, në atë periullë, Gazi Dede, kryetari i shikut, u emëru komandant i situatës jashtëzakonshme. Ju dha edhe një grad pa dekret pa gja, general me 4 yje, se nga doli. Zdin kur kush me spiku. Do me thënë, a i ishte realisht ministri mbrojtjes i rendit? A ishte po, a ishte shefi i qithë operacioneve që menohesh të nërmeresh. Mos ishte kjo arsua që ju e gjenit vete në ministri pare partë e mbrojtës e pas gjë? Do me thënë, juve të qenë lënë gjë? Në falë, kjo që thashon ishte natën e parë. Pasaj ne fillu më organizimin. Dhe qdo ditë që kalonëte ne organizonin. Reparte, brigata, divizionë, e këshu më rralë, dhe punëm shumë intensivisht për ringëritjen e ushtërisë. Në atë që thash unë pak ma për para që në thirën që i banë a dhe në rezik, të nesërmen, sot ashe pa besushme dhe vjen keqë që ato skena nuk janë gjiruara, kanë ardhjen paracit ministri mira njërës, vetëm për të vonë në shërbim të ringëritjes të ushtërisë. Pa besushme. Mira oficera. Ishin oficerët në lirim? Oficer në lirim të gjërë, në lirim gjërë, në pensionista, pa imaginushme. Salaj, ministrisë ishë një salë shumë e male, nuk i mori njerëzit në kam, o borë ishte plët, më dhe një skenë me të vërtet prekse. Këtë u të regunë me të vërtet patriot, shqiptarë të vërtet, këse cili në krytë dhe tyrës, se qa duhe thoshe, në atyre mira vetave. Pes fjalë, të regulojmë, të mëllim depot, të mëllim repartët që mësë të vazhdoj shkatrimi. Pra nëjë se cilin në krytë detyrës aty ku është vetën, ma mirë, aty ku ka shërbyve tjere tjere. Edhe këto njërës, në thanë edhe sot gjaj, rastin të falenderojmë, një shumicën nuk e njëfë, kanë qëndru roje me automatin në kra të vëndë i rojes. Vullnetarisht. Pa folë për, komplet vullnetarisht, pa folë për, duke mëllë, me qa kishin mundësi, dyrët e tuneleve të magazinave tjere tjere. Vetëm për mësë më vazhdu a i të merë që që që. Ishte ato 3-4 ditë, ose ma mirë me thënë të 2-3 ditë. Cila ditë? 11, 12? Ka fillu nga data 10, 11, 12 e të merë shme. Ditë e të merë. Pas të i ka vazhdu, por filloj e ra. Masi kryu qeveria pajtimit komtar, filloj e ra mje, por për sëri vazhdojnë. Por krimi qeverisë, gjithsesi, nikoj, indikoj që të ureshin gjakrat dhe të kryoj ideja që aji mund të përbalaj me... Nikoj për mirë. Nikoj për mirë. Po jo për mirë, po për shumë mirë. Pra ta shi ne kemi një qeveri, që i ka dalë zëtë këti vëndit. Ja pra, kjo është arsyeja, sepse ne nuk mund të bënim një emision për të kujtuar sa burim mirë ishte bashkim fino.
Kjo është që duhet juve sa buri mirë ishte bashkim Fino. Por çfarë buri ishte bashkim Fino? Fino i cili mori drejtimin e një qeverie në një kohë të çmendur si kjo, që njerëzit kishin frikë të dilin nga shtëpia. Unë mbaj mend veten time, më duhej të kaloja nga hyrja në hyrjen tjetër dhe ulja kokën sepse qëllonin. Ulja kokën dhe kaloja kështu poshtë parmakut që të kaloja tek komshia sepse qëllonin. Dhe nuk e haroj ata njerëz të pallatit të nënësime, të cilët thoshin kujdes, vetëm kujdes në atë kohë, kur më shikoni që duhet të veja të vija nga gazeta. Kështu që nuk është sot vetëm homazh për Bashkim Fino, nuk është, po edhe për gjithë njerëzit që e kanë përballuar në 97-ën, sepse ne flasim për Covidin, se si po përballojmë Covidin, po çat çmeri ishte në 97-a, se të paktën tani nuk ka plumba në ajër. Por edhe homazh edhe për ato të vrarë. Sepse kanë kalu 20 e sa vjet dhe askush nuk ka nxjerrë një listë të saktë sa njerëz janë mbrarë në Shqipëri. Në 97-a. 97. Nuk e di, më nuk kemi akoma. Nuk ka një evidencë të saktë sa janë mbrarë. Përfshit ata që vranë Otranto, se të vrarë ishte u vranë edhe ata. Pastaj është një tragjedi që unë jam marr, mund ta shpjegoj me pak fjalë, që jam marr gjatë me atë punë, por me problemin e tyre, por flas për të vrarët. Mund të jenë 3.000, mund të jenë 4.000. Është pa imagjinueshme. E pa imagjinueshme. Vrasje çdo ditë. Spitali Ushtarak, që edhe sot gjej rast, t'i falenderoj ato mjek, atë personel shëndetësor, në ditë natë në punë. Mira vetë, çdo ditë shkonin 100 vetë, 120 vetë, 90 vetë, çdo ditë plagosur. Ishte një llahtar i vërtetë ajo për ju. Si rinin mjekët në punë atë ka? Ditë natë. Dhe, pastaj ka një episod tjerë zakonshëm, kur garda, njërës gardës, sulmuan spitalin Ushtarak, morën peng personelin, rahen personelin, etjere. Pse? E lajo një me pretekstin, punojës të gardës, me pretekstin, se nuk na keni mjeku shok tonë. Dhe i rahan personelin? Në ndritorin, për shemu, kam shku, kam pahun atë ko. Një kishin thuj brit, kishin gjakos, thuj nofullën, etjere. Etjere. Në gjanat pa imaginushme, pa besushme sot. Për kjo ka qenë situata në atë periudhë. Kjo është e vërteta. Është e pa imagjinueshme, pa besueshme dhe pamjet janë vetëm këto që kemi, po ne nuk dimë histori tregimet asaj kohe sepse njerëzit nuk janë ulur të shkruajnë dhe të dëshmojnë. Prandaj dëshmia juaj është e rëndësishme. Fatmirësisht unë kam ruajt gjithçka të asaj periudhe. Keni ruajtur dokumentat asaj kohe? Patjetër. Po ju thoni që dokumentat ishin pa firmë, domethënë të jo dokumentat. Jo të gjitha. Jo. Plani i veprimit. A vetëm ai ishte pa firmë? Pa emra. Hartuzve. Pa emra. Por materialet tjere ishin gjitha me urdhra, që nga bombardimi të azami urës mi folit. Ka dhe në urdhën Filani, Safet Gjulali. Ka dhe në urdhën Leonard Demi, sekretari shtetit. Ka dhe në urdhën kë. Ka dhe në urdhën aj. Janë gjitha me dokumenta. Emrin dhe firma. Me firma janë me dokumenta. Këto s'ka si lot kur. Se do e bombardoni në urdhën e mi folit? Për mos më leju, i ugun me sulmon Tiranë. Në në qmënurina, nuk... Pa besushme. Nuk ka panqeqë. Do bombardoni në urën, shqiptarët, urën e shqiptarëve. Po, të shqiptarëve. Ose të goditet burgu i Benqës. Pse? Ato e din. Nuk e din. Në Benqë ishte nano? A ishte në Benqë, apo kishin si në Tiranë, sepse në fakt nano u liru nga burgu i Tiranës. Por, unë nuk e di ku ishte, po urdhërat të tilë, janë pa fund urdhërat, pa fund. Edhe janë me emër. Urdhër me emër të bombardohet burgu i Bëmçës? Ekzistonte kjo? Pa. Ju e keni gjetur ministri këtë urdhër? Po, muj, kam gjetur ato edhe shumë të tjera. Çfarë bënit kur shikoni këtë gjëra? Po ishte një llahtar i vërtet, nuk kishte kohë më u marr. Ka marruar ajo punë, do merresh përpara, do të rregullosh filan repart, filan problem, filan ishte gjithë ditën një intensitet i jashtëzakonshëm. Të kujt po ishin këto? Do të thënë ju flisni për 97-ën, kur ishin urdhrat? E kujt periudhë? Urdhrat ishin periudhë së të muajve përpara. Ja, ja, ditëve të para të marsit. Nga 2 marsi, nga 2 marsi, deri në 12 mars. Po qatë thëmë, urdhër për shembull 30.000 rezervista rreth Elbasanit, të përgatitin me shku në luft. 30.000 fletë, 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 si pat fletë, fletë, fletë,
Fletiri edhe me një, shkrim aty, alarm luftarak. I kam kopjet. Wow. Dhe, populli jon i menqur, që dëshmije që kapelen, nuk pranonte. Nuk shkone? Nuk shkone, nuk paraqiteshin. Ose unë po të them rase për vinin, ishte një krim, i pa një gjumë, me fut verion, luft me jugun. Verior, me i prunë Tiran, hojt liru në akademin ushtarake, gjitha zonën ku është Ministria Mbrojtjes, i nëzorën gjithë jashtë me grumullu rezervistat. Vinin rezervistat, shifnin ku dhe në qojnë një jugë, me këtë luftojnë me shqiptarë, këta eshin shpija. Nuk pranonin? Nuk pranonin, shumica dërmuse nuk kanë pranon. Kush ishte personi që ju kërkonte të bëni këtë, të shkoni këtu? Kush ishte që komunikonte me ta? Se tani njerëzit gjallë janë. Apo, nuk u bani, shiko. Nërmjet tjerave, ai a shqyti në kove në zore edhe një ligjë për amnistin. Dhe ma amnisti u mëllë gjitha. Mëllë të gjitha. Dhe more vesht. Që që janë problemet lidhën. Lidhën me utrantën. Jo, duha të ngelen pak edhe pak tek jugu edhe veriu. Dhe mua më ka qëlluar, kjo është çuditshme, ti është gazetare dhe të mos sari shko më vonë të besosh që në qa loj kohë ke qënë. Kjo më ka ndodhur mua me 97-ën. Unë për jam kam shkruar gjithësësi. Kam lexu, unë kam lexu. Kam shkruar që kam parë. Jam munduar të... Atë që ke pa. Që kam parë, për shumë, Cëriku mua më ka ngelur në mëndje. Shë një tragedi. Jashtë zakonisht. Nuk e haroj kur që kam parë aty fotografit e njerëzve që i vranë në Cërik, njerëzve të i vranë sepse toshin, kur në i pysa pse bës të gjë, i toshte sepse këta e erdhen të në vrisnin dhe unë së haroj do të asë njerë nuk haroj fotografin e njeriu të vranë në Cërik dhe afer ishte fotografia e fëmijës ti. Dhe këshu e kam byllur, kush të i thot fëmijës ti pse e vranë babajnë? Më thënë historit që nuk morën kur përgjigje. Qa ndodhi në fakt në Cërik? Një nërë ato, të pa studiuarat dhe të pa quarat deri në fund. Edhe gjare së rikur. Nuk u mëllë. Nuk e mëllë kur. U denuan pare disa vjes disa. Kjo pëse këni parasysh. Nuk ishte atë thelbë. Po nuk ishte thelbë. Nuk ishte atë, ja. Thelbë. Pra ishe një tragedie pa imaginushme. Si që nëllë edhe nga në tjera. Si që ka nëllë edhe nga në tjera. Në përmet, në falë një minut, në përmet. Në përmet. E pa pesushme. U vran njërës, u vran babaj i kryetarit Partisë Demokratike, u vran tjetërin në zyre. Dhe, si shë raportonin, në takimin e parë, po dhe ma vonë, generalet dhe drejtorët e kuadrët kryesorë të ministrisë, ja të i ka vra shiku. Njërës të shiku. Këshu raportonin? I kam gjitha me dokumenta. Këshu raportonin? Madje, arritin dhe aty, sa akuzonin shikun, sa shikun në ka qilu dhe ne. Këne? Ne ushtrin. Ushtrin, shiku që londa, ma shiku ishte që vendosta. Si mas... Atyre. Si mas atyre. Ose, është pa imaginushme kjo tjetra, në raportimin që ka këban në qeveri kryetari shikut, deklaroj kështu kur e thirëm në ledhe qeveris, që duheshin pushkatu, ministri i mbrojtjes, dhe shefi shtabit. Deri këtu kishte arrit puna. Ministri mbrojtës shefi shtabit? Shefi Zhulali dhe shefi Shemë Kosova, kush ka qenë shefi shtabit. Deri këtu du më thanë. Arrin që verime në thanë ne. Shefi Zhulali prandaj është aratisur? Unë nuk e di arsyën e vërtet. Folët të njerë me shefi Zhulali në pas? Ma vonë jo. Para kësaj unë këm pas mardhani shumë të mira, shumë normale. Si që këm pas me shumicën e deputetve apo të ministrave të Partisë Demokratike. Qiru edhe sot mardhani shumë të mira, shumë normale. Por, mas kësaj nuk jam taku. Me ministrin e rendit, kishtë komunikim atërë dhe ishte Belul Çelo? Belul Çelo, ka qënë. Belul Çela. Belul Çelo, në fakt nuk drejton të ministrin e mbrëndshme Beluli. Por? Ministrin e drejton të Agim Shehu. Agim Shehu ishte ministri? Zëvëns ministri, drejtori përgjithshëm, në fakt. Si që ka drejtu dhe për para, realisht. Pak të gjithë dëshmitarë, gjithë faktët këtë flasin. Belulli kishë mardhënje normale, por adha i në njëherë binte në pozitat e atyre që s'duhet binte. Kishë të përplasje për shumë o për qa? Ja, ja, përplasje jo. Ne ishmangëshim, ma ishë një qeveri, pra ne thashë është një qeveri
realisht, domethënë që siç ka qenë qeveria e stabilitetit. Po. Për mendimin tim, dy qeveri shumë të mira. Për mendimin tim. Dhe këtë do të dëshiroshe që mas zgjedhjeve të ardhshme të krijoshin qeveri të tilla. Çfarë qeveri stabiliteti? Jo, qeveri koalicioni. A bashk. A je pro qeverive të koalicionit? Unë, në nëjmi im. Të kuj, të tipit PD, PS, LSI, për, gjithë bashk? Kryesorja PS, PD. PS, PD. Në nëjmi im. Pse? Për shumë arsye. Në radhë parë për të ullë këto tensione që të kota që ekzistojnë në Shqipëri, dhe së bashku, është më në ryshe se. Ka një fjala në imanë tonë që ma mirë ku shife shynë së, se sa më shah kodër më kodër. Shumë e bukur. Më mirë kur shifesh të mësy se sa usha, duke u shaq kodër më kodër. Kështu që është më mirë. Megjithatë, megjithatë, kjo është puna aty në që. Por, po kthehem te ajo tani te ngjarja e Trantës, sa ju më ka ngel kështu do më thonë. Marrë vesh në mjes nga agjensitë e huja, që është mëtë kështu kështu, thonë, vjen mëtë 20 vetë. Thras komandantin e flotës, në ushtarak, si që ishin ushtarak, para qitëshin, edhe unë e kishë thjeshtë, si shumë se umet e ullu, i thoshe, po, si është punë, i thomë, a njëf këta një e katrin e radës, po, tha, ka qenë që ka transportu, tha, nga Vlorën në Sazan, pësa njërës i thomë, unë të rinte, po, 20, tha, po, ma shumë, i thomë, po, 30, ja me na i ngushta 20, Për lajmit janë të mërshme, i thëmë. Ska mundësi. Mëne i sikur u kujtu. Loshta, thë po. Aty ishe një tragedie. Për. Unë përgatit shkoshe në Itali, ato dhe tre ditë. Ishe planifiku, këshim hartu programet e tjere, Mirë po, kjo tragedi, kur italient, ose një kategori, ma mirë në thanë, si që ishte ajo i vend, si që ka pas ajo. Piveti, që bandë të thirë të vrasim shqiptarë të ishkrytarja parlamentit. Ha? Ishte përarqja e Salvini të sotëm. Të vrasim shqiptarë të hedhëm detë tjere tjere. Pa u kryu një gjenë edhe këto kishte shumë nga të. Ta shqytën politikan që pse qkosh në Itali ta shqytë tjere tjere. Edhe unë vendosa. Da shkoj pik. Por, tragedia të rëndës ishte një në mes, një problem tepër tepër i mpret. Cilin du të ta shprehnim si çka qenë, por nga ana tjetër edhe të mos merreshim vetëm me te, se kishim shumë probleme tjera. Kështë nevoj, një italien. Nëjse, arritëm bisedime me delegacionin, me ministrin Andrata, të italisë, shumë mirë. I kërkova, në qinesri thash do punojnë specialistët për hartimin e materialeve të marrëveshjes, më kreo mundësi, thash, të shkoj në Brindisi, të takoj ato që kanë shpëtuar nga tragedia. Dhe një kosisht të takoj edhe ekipajin e anijeve tona, cilat me kërkesën ton, italianët i kishin ngrumullu gjitha në Brindisi. Anijet që kishin iku? Që kishin iku, po. A i në fillim e pat pak fështirë duket, sepse. Ato i kishin izolu totalisht, ato që kishin shpëtu. As telefon absolutisht me preteksin se si ka urdhëru prokurori i Brindisit që mos kenë asnjë kontakt. Dëshmitar në një krim? Nuk them dëshmitar, por ai sa din në ta, ata ishin, nëjse, më kryu mundësia, më shosh në izolonës ministri mbrojtjes, sekretari, ku di unë një tjetër, një general, një admiral që ishte ai, edhe shkova në Brindisit. Fillim ishë mpritëm, zërtarisht bashkia këto, pas taj shkova takova ekipajet e anijeve tonë cilë ishin të regu te për dinjetos, anijet në rrisnin nga pastërtia, nga regulli, nga disiplina, atjere, atjere. Dhe italianët folin fjallët më të mire për ekipajet. Shqiptar. E këtyre anijeve. Pas taj shkova në kampin ku ishin, aty ishin një të merë i vërtet. Do me thënë, kure, si jashtë, si brënda, shqiptarët ishin në ditët më të zeza, 97. Kure kujtoj unë atë takimin me të kur më rëthunë ato, njerit i kishte më të gruja me dy fëmijë,
tjetrit gruja me fëmijën, tjetrit ishin më të fëmijët, një familje, Gjevara Majmën, ishin vrarë 7 vetë, një tragedi e vërtet, dhe më rëthun gazetartë, si që kanë, si që keni ju gazetartë që. Në më thënë, nuk kam mujtë me folë, për kërë e kam pa ma avonë atë skenë, më janë moshë sytë me lëthë. Unë kam qenë në Florë kur erdha në arkivolet e të më ato kanë qenë në Norë pastaj. Ai ka qenë të merë, po më thëmë fillimi. Por... Ju keni qenë kur ndodhi. Ato më kërkuan, ja, një që e dhe në fundë. Më kërkuan me gjithë do kushtë, a më në shko në atako familjartë. Edhe unë mora vendim të shkojnë Vlorë. Vlora ishte të merë. Nuk dishe me këmo lidhë, kryetari bashkisë kishte ardhur në Tiranë, ishte i fshehur, ku diun, tjertë smërshë vështë, gjenjë një më thonë është kryetari këshillit rrethet, lidhëm me te, po thot, po, do vish, po, do të nezim tre zjarre, unë ta më si ti vërësën. Do të nezim tre zjarre, që? Kur të ullet helikopteri, do të presin të kripori, do të nezim tre zjarre, ta si me qenë diversën, një të merë i vërtet. Nuk takuat komitetet e shpëtimit, jo? Ja, një që e. Unë i takova gjithë, i takova në bashki, i takova pushtetin lokal, ku ishin edhe të komitetit shpëtimit. Edhe unë gjithë mund, gjatë asaj periullë, kam bathi rejonë, po bashkim fjeno i pari si kryeministër e gjithë në e tjertë që të bashkëpunojnë. Ato tjenë në bashkëpunim gjithë konë me pushtetin lokal. Edhe tjenë funksion pushtetit lokal, për i vendosin e gjendjes e tjere tjere. Kështu është e vërteta. Në qoftë se ne jemi sot për të kujtuar në fakt, se kjo është, ti njësë është të kujtosh një njëri dhe për të treguar kush ishte njëri, tregon vitin. Vitin ku e njëri mori atë detyrë. Dhe në qofse 97-ën, kur kujtojmë 97-ën, kujtojmë Bashkinë Fino, si portreti njëriu të cili me ftyrën e ti të paqët, e drejtoj vëndin drejt paqës. Posa Liberisha, kush është për ju? Kur themi 97-a. Sepse ju ishit, jo thjesht njëri prej nesh që e shikonte, ju ishit njëri prej nesh. A ty, në Ministrinë e Mbrojtjes? E një unë Musa Liberisha jem joftë vite shumë për para, që në vitet 80, edhe kam pas marrëdhënie shumë të mira, shumë korrekte. Edhe mas kësaj periudhe, edhe kur ishte president, kur ishte në nënkryetari kuvendit, marrëdhënie korrekte, pa mbarësisht politika, flasë për marrëdhënie njërzore. Gjatë saj periudhe, flasë për 97-ën, Partia Demokratike, dhe ai ishin shkaktar të asaj katrahure që ndodhi në Shqipëri. Kjo është mendimi im. Me politikën që ndoqën, me veprimet që bën gjatë gjithë kohës flas, që nga 92-shi, që nga ligji i parë, nëni 24-1, që holli shumicën administratës, që shkatroi administratën shqiptare, e më rrallë. 97 në i donte me çdo kush me majtë pushtetin, ose si thot populli me dalë, Pau Langë, që ishtë të popë. A i slagë, i pëndërkohë vuzjarë i këtej? Me gjitha tonë, prapi kam rujtë marrëdhëniet edhe mas 97, pa mërë gjatë 97, kam pas disa herë për plasje. 97. Shumë të ashpra, dy të raste, shumë të ashpra, por përsi marrëdhëniet normale. Do të tregoj një në 90-tesën, në Tropoj do bash një aktivi Parti Socialiste, dhe dhe shkonde sërvet plomi, mobilizohen ato të pëdës militanta që nuk lejojmë këtu me hy, asë sërvet plomin, asë njëtë parti socialist dhe vetëm filanin, për mu. Edhe, ne isë më thonë këto, të partiz, gërmësëru që i këshu shua situata, më nojë e mirë, do shkosh i thash, do shkoj. Dhe shkom. Mam një takim tjerë zakonëshëm. Në kino teatri i Tropojës, është mund marë një 400 vetë, ishte moshë. Nërë me pyetjeve që mbanë, disa të siutat, mbanë edhe këte. Qëfar marrëdhënie shke me Sali Berishën? Ose si që më pyetet ju, qile e mendimi? Edhe i thashë, unë kam pas marrëdhënie të mira, jam joftë herët me Sali Berishën, edhe kam dëshirë që edhe masi të dalim pension, të kemi marrëdhënie të mirë. Njërzore. Do me thënë tani, me kalimin e viteve, me haresën që bënd të vetën, edhe ju keni ardhur në qëndrimin që leta të regojmë historin se që ju po e bëni, duke të reguar historin ashtu se që keni parë, por në fund fundit ideologia nuk ka kuptim edhe letë të drejtojmë bashkë të vënd. Shiko, nga për unë kam jetu shumë vite jashtë, nga përvoja ime
Koalicionet janë shumë mira. Mai më kur erdhën në pushtet Merkel, Gjermani, atëherë kam qenë në Prag. Edhe në një zhvillimet se në kufi me Gjermaninë. U tregu një politikan e model. Arriti me kriju një qeveri të majdjath. Nuk mund thuhet, por një qeveri koalicioni me të vërtet. Edhe që i Gjermaninë aty ku, ku është Gjermania. Pra, pra, shemëll i saj për mëndimin të ma shumë i mirë. Edhe, ish, edhe i tjerve. Edhe i tjerve. Për mëndimin tim një rrug për dalë nga kjo gjeni. Ne pam që anë në Elbasan. Turpi, turpi, turpi i shqiptarve, turpi jonë. Shahen, rahen, punë partish. Keni frikë që mund të këtë përsëri ngjarjet e rënda gjatë fushatës? Si, si që këtë ne ki, pa tjetër, sepse njëri që jam marrë vite me rallë, nuk shkëputit kolaj nga këto, pa tjetër. Vazhdoni jeni socialist me bindje, apo tani keni hequr çikdorë nga këto besimet e partis? Shiko. Që keni kushtuar jetën? Njerëzit me karakter, njerëzit normal nuk heqin dorë. Ato që ndrojnë parti, manaj, kam pasan njëherë në kohën, ato që ndrojnë parti feje gra nuk janë burra. Po mbase ka ndryshuar koha. Mbase ka ndryshuar koha. Kështu që ju nuk ndryshoni mendje. Ja, nuk pa. Si hedhe për pjetë bjen shtyrë, nuk. Nuk, unë të pak të një. Po si shka, shumë tjera dhe si puna ime. Por, që ose flasim pastaj për ideologji, është problem tjetër, sepse edhe në botë sot, ideologjit janë afru. Nuk është maja, ndare si shka qenë dikur, ekstrem në ekstrem, pasta ju afrun, ta shë janë afru shumë. Atë marri marrës të Covidit, për shumë, që shënëllë në botë. Gjitha qeverit të regohen me këte që po bajnë të majta në kuptimin social të fjallës. Pse? Me shpetu njerëzit, me shpetu jetën e njerëzve, tjerë, tjerë. Do me thënë ju jeni për një koalicion, po që gjithësësi qeveris majtas. Do në drejtohet nga një kryeministri majt? Pa diskutim. Pa diskutim. Pa diskutim. Për mu, por, por, ku të një gjohet edhe fjalla e partijës tjetër. Sepse edhe programi kjo partija tjetër mund tishtë edhe LSI-a, apo ju nuk keni simpati për LSI-në? Ta shi ti për më pyt për gjanë, që nuk ka mund shiko. I lirë metën që ta dishti, në kongresin e Partisë Socialiste unë kam propozu për sekretar të përgjithshëm. Ah. Për shembull. Kështu që unë kam pas marrëdhënie të mira, normale, me gjithë. Për shembull, thash. Por me ç'a shofë, me ç'a ndjoj, me këtë mënyrë, ja siç flet ai si e ka i Vasili. Nuk mund të jesh me të. Flet për spitalin që po bëhet një mrekulli në Fieri, si me qenë salla lopsh, nuk mund të jem me të. Ose me njerë që flasin kështu. Do t'jo them, bravo i qoftë, a mund t'ketë meta. Si shdo gja që ka t'meta, si se cili prejnë që ka t'meta. A ma me shabe, kështu, ja, nësë një mënyrë. Unë jam për një mënyrë tjetër, si që ishte dhe bashkim fina. Me që e fillu me. Si që ishte dhej. Njëri që ju kushtua paqes edhe në paqe iku. Ju pëlqeu sot që ishin të gjithë në omashat për të? Të majta djathë, le themi, se ishte Zoti Basha, ishte... Nuk pëlqeu në një shkrim, i holla njësë para se marrë të disa, nuk pëlqeu me thanë drejtë në një, ose në një analist, nuk e di si e ka emrin që i merët goja, gjana të turshme. Nuk shkëru të ashtu, ku shi më në mënen, se si e vlenë mu marrë me ta, por nuk, por, sikur ishë pëlqeu, ja, por, unë, kur ula me shku, për para kishe një spohë një, se ishe me mjekër, ishe gëndës polo, për shamu. A, ishte atë për para? Për shamu, shkëri shumë mirë gëndësi. Humanitare që. Por, ne kemi të keqen se mas vdekjes i lirdojmë shumë. E mira është sa janë gjallë njerëzit. Me i vunë vendin e duhun, atë ku i takon. Si që ishë dhe rasë i bashkimit. Të falenderoj shumë që bëm këtë bisedë bashkë. Ishte vërtet në i si. Do doja përsërit i ishim për të bërë bisedat tila, sepse jeta i kënë shpejtë, shumë e shkurëtër. Dhe ne duke se kur nuk na del koha të mendojmë për të kaluarën, por është një lloj ritorna al futuro, thënë ndryshe. Kështu që e mira është
të kuptosh çka ka ndodhur, të kuptosh çka ka ndodhur dhe pastaj të vazhdosh rrugën përpara. Faleminderit zoti Buka Kthesi. Unë ju falenderoj për jo thjesht për ftesën, po për emisionin tuaj në kujtim të Bashkim Finos. Në kujtim të Bashkim Finos dhe të kohërat vështira që ai drejtoi. Faleminderit. Kur ju të keni nxjerrë librin, ne do të takohemi përsëri në studio. Pa diskutim. Nice. Mirë, takofshim. Thank you.